Akrepi, duhet një drejtim rinj nga ana pozitive, ju jeni gati të ndryshoni drejtimin duke shqyrtuar me kujdes të gjitha opsionet tuaja, shfaqen mundësi të reja për të ndjekur ambicjet tuaja dhe ju e pranoni me padurim sfidën. Nga ana tjetër është e mundur të ndiheni pak të shqetësuar për të pasigurt se si do të vazhdoni dhe nëse është kështu, atëherë merrni kohën tuaj dhe kushtojini vëmendje çështjeve, eksploroni të gjitha opsionet tuaja dhe prisni derisa rruga juaj të bëhet e qartë ose dëgjoni astrologjin nga mua që t'jeni qartë. Për momentin keni shumë ide, mundësi për të zgjeruar horizontet tuaja dhe shpërblime nga ata persona që janë në vende të larta. Shfrytëzoni sa më shumë këtë kohë me diell, mos e teproni, është e lehtë të largosh mundësitë aktuale përmes madhështisë, duke thënë se oh, ti pretendon për më shumë. Por mos bëni asgjë të nxituar, vendosni prioritetet, arsimi, leximi është çelësi i suksesit gjatë kësaj faze. Sa më shumë të mësoni tani, aq më shumë do të jeni në gjendje të aplikoni më vonë. Mendja juaj është e prekupuar tani dhe ndoshta po përpiqeni të pajtoheni me ndryshimet që janë bërë në jetën tuaj pra ngjarjet që po ndodhin. Ndoshta jeni të shqetësuar pak për njerëzit e dashur, megjithatë ka të ngjarë në një fushë të jetës tuaj të ketë shumë nevojë për vëmendjen tuaj, ju do t'i merrni gjëra seriozisht, do të konsultoheni me një ekspert ose do të bisedoni për krijimin e një perspektive më të mirë financiare. Duhet të siguroheni të përqendroheni në krijimin e një bazën në fakt të rëndësishme, nëse keni nevojë të ndihmoni të dashurit tuaj, atëherë sigurohuni vërtet që keni mundësi të ndihmoni të tjerët dhe të zgjidhni problemet e tyre aktuale. Kjo është një periudhë rinovimi, është një periudhë që do të kujdeseni për modelet të dëmshme emocionale, pra do të kujdeseni shumë për emocionet tuaja. Duhet të merrni kohë për të fituar njohuri mbi komunikimin emocional, shpirtin, dhe të kujdeseni për personat që keni afër, mund t'ju jepet mundësia për t'i ndihmuar të tjerët, nëse sjellja juaj ka qenë ndoshta pak shqetësuese, tani jeni të thirrur për të treguar dëmshuri për të tjerët, sepse dikush i njohur është në ankth pranë jush, do të ndiqni intuitën tuaj, do të lehtësoni dhimbjen e tjetrit, dhe si rezultat do fitoni mençuri të madhe. Është koha të ndiqni interesat për zemrën tuaj, do të përfshi kjo kërkimin e përgjigjeve, çfarë më bën të lumtur, cila është lumturia ime, çfarë është prioritet në jetën time. Do të studioni tema me interes, me miqt ndoshta, ose do të bisedoni me familjarët për rrugën tuaj drejt një mirëqenie ose lumturi që doni të krijoni, ndërsa keni punuar në heshtje. Shpërblimet e punës suaj të palodhur do të vinë tani, do të jeni gati pra për të marrë këto shpërblime dhe do të përqendroheni në lumturinë tuaj personale ose të bashkëshortit tuaj gjatë kësaj faze ka të ngjarë që personat që duan të martohen të pyesin veten cili duhet të jetë bashkëshorti im i ardhshëm dhe çfarë është tani në modë, është ky person i inteligjent që ka dituri dhe jo vetëm dukja. Duhet të marrni vendime pra në lidhje me jetën tuaj publike dhe private. Kjo do të përfshi fillimin e një pune të re, zhvendosjen ose blerjen e një shtëpie të re. Është koha të korrigjoni çeku i librat, të fokusoni në profesionin tuaj duke punuar në projektin tuaj të caktuar, duke kaluar orë të gjata, duke vendosur fokusin tuaj në shtëpin, familjen tuaj, njerëzit tuaj më të dashur që jetojnë bashkë me ju, duke bërë jetën e tyre më të lumtur, më të rehatshme. Nga ana tjetër, do të merrni vendime pranë lidhje me karrierën dhe është koha për të aplikuar arsyen, jo emocionet, për të marrë vendime të menduara mirë për jetën tuaj publike dhe private. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante deri atëherë. Ju uroj shumë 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 fat.